sot në Boeing 104.6, Madi Selimi, aktore në Teatrin e Kukullave, na fton të ndjekim çdo ditë për rralla dhe këngë për fëmijë. Kemi nisëm me si aktor të lexojmë gjithë për ditë nga një rrallë për fëmijë. Roni Gjura shpjegon karantinën nga sytë e një muzikanti. Me këto video nga dalë moda të ashtë moda re, në thëmë përveç provave në studio. Në ndihni çdo ditë në orën 10 deri në 12 në Boeing 104.6, në Radio Travel dhe në Premium Channel.